Taulant Seferi bëhet me skuadër të re. Sulmuesi 29 vjeçari është larguar nga Bodrumspor duke kaluar te skuadra tjetër turke e Kayserispor, që sezonin e shkuar ra nga Superliga dhe do të luajë në Ligën e Parë. Shqiptari, sezonin e shkuar ishte një nga lojtarët më në formë të Bodrumspor, teksa sezonin e kaluar shënoi 17 gola në 40 ndeshje, si dhe asistoi në shtatë prej tyre. Sulmuesi i kombëtares shqiptare, në të kaluarën përveç Bodrumspor, ka qenë edhe pjesë e Bani Yas, Vorskla Poltava, Tirana, Xamax, Winterthur, Wohlen, Young Boys dhe Rabotnicki. Marash Kumbulla është siguruar sot kthimin për edicionin e tretë radhazi në kampionatin spanjoll të futbollit. Pas eksperiencave me Espanyol dhe Mallorca, mbrojtësi i kombëtares shqiptare është prezantuar sot si futbollisti më i ri i Rayo Vallecanos. Marash Kumbulla është një futbollist i ri i Rayo Vallecanos. Ai vjen në huazim nga Roma deri në fundin e sezonit, shkruhej në njoftimin e klubit spanjoll për firmën me mbrojtësin e kombëtares shqiptare. Kjo do të thotë se për Kumbullën përsëritet telashi i vjetër, pasi përsëri bëhet fjalë për një huazim dhe jo transferim përfundimtar. Prej tre vitesh, Roma po mundohet t'i gjejë një sistemim dhe të shesë kartonin e tij, por pa sukses, duke u detyruar ta japë vazhdimisht në huazim dhe pa i garantuar qëndrueshmëri vetë futbollistit të kombëtares shqiptare. Berat Gjimshiti po përfundon procedurat për transferimin nga radhët e Atalantës tek Al Diriyah në kampionatin e Arabisë Saudite, pasi ka gjetur shpejt akordin me klubin saudit. Gjimshiti ishte në vitin e fundit të kontratës me Atalantën, por kapiteni i kombëtares shqiptare të futbollit ka marrë një ofertë të parefuzueshme nga klubi saudit dhe insistoi për kalimin në kampionatin e Lindjes së Mesme. Atalanta do të përfitojë 3 milionë euro nga shitja e tij, ndërsa janë mësuar edhe kushtet e kontratës që kanë bindur Gjimshitin të transferohet në Arabi. Sipas informacioneve nga sauditët, ai do të hedhë firmën me një kontratë 1+1, nga e cila do të përfitojë 4 milionë euro në sezon. Kjo është padyshim një shifër marramendëse në krahasim me përfitimet e tij aktuale në Itali, ndërsa do e bëjë Gjimshitin futbollistin më të paguar të kombëtares shqiptare të futbollit. Albion Rrahmani duket se po bëhet gati për hapin e madh në karrierë. Sulmuesi i Spartës së Pragës mund të ndryshojë ekip, ndërsa Venetia në Serie A ka shfaqur interes. Kartoni i 25 vjeçarit vlerësohet 8 milionë euro. Vetë Sparta ndërkohë pagoi 5 milionë euro për ta transferuar nga Rapidi 2 vite më parë. Rrahmani vendosi rekord transferimi te Ballkani, kur trajner ishte Ilir Daja. Nga largimi i tij në vitin 2023 janë përfituar 1.35 milionë euro. 25 vjeçari rezulton të jetë një nga talentet më me emër që Superliga e Kosovës prodhoi në vitet e fundit. Tashmë duket se është gati për eksperiencën e radhës. Arbnor Muja mund të rikthehet në Belgjikë. Sint-Truiden është seriozisht i interesuar për ta bashkuar sërish me grupin. Ka disa ditë që negociatat me Samsun Spor vazhdojnë. Në anën tjetër, firma mund të vijë që këtë fundjavë. 27 vjeçari ishte në huazim te Sint-Truiden në edicionin e kaluar. Shënoi 6 gola në 28 paraqitje dhe eksperienca në Belgjikë u konsiderua pozitive. Kujtojmë se te kombëtarja është harruar. Kujtojmë se ka edhe një vit kontratë. Për këtë, Samsun Spor nuk duket se do pengoj shitjen e kartonit. Mohamed Salah mori numrin 10 të Trabzonspori falë Ernest Muçit. Futbollisti shqiptar vendosi vetë që të priste kështu yllin e Egjiptit, duke qenë se kjo fanellë ishte dëshira e tij. Ertugrul Dogan është presidenti i Trabzonsporit, që ka falenderuar publikisht Muçin. E falenderoj Muçin. Fakti që ai, me iniciativën e tij, shkoi dhe ia dha fanellën e tij Mohamed Salahut, mendoj se ishte një gjest shumë i rëndësishëm dhe një tregues shumë domethënës. Të dy janë lojtarë shumë të vlefshëm për ne, por fakti që ai e bëri diçka të tillë me vullnetin e tij, vërtet më emocionoi mua dhe të gjithë lojtarët e tjerë. Prandaj, dua ta falenderoj në mënyrë të veçantë edhe këtu, u shpreh Dogan. Armend Muslija ka firmosur kontratën e parë si profesionist me Tottenham Hotspur. Ky është raportimi nga Anglia për 17 vjeçarin e moshave të kombëtares. Ekskluzive. Mësohet se Armend Muslija ka nënshkruar kontratën e tij të parë profesionale me Tottenham Hotspur. 17 vjeçari i kombëtares së moshave të Shqipërisë konsiderohet një talent me shumë perspektivë dhe e mbylli sezonin e kaluar me 19 kontribute në gola, gola plus asiste. Muslika mund të përshkruhet si një djall i goditjeve të dënimit, pasi sezonin e kaluar shënoi disa gola nga goditjet e lira, shkruan Lily White Rose. Pritshmëritë janë të mëdha, dhe Tottenhami e tregoi duke i besuar kontratën e parë si profesionist. Klubi Spartak të Moskës ka prezantuar sot zyrtarisht Mirlind Dakun si afrimin më të ri të tij. Futbollisti shqiptar është transferuar nga Rubin Kazan pasi Spartak Moskë bleu 11 milionë euro kartonin e tij. Klubi bëri të ditur se Daku kishte firmosur për tre vitet e ardhshme me të. Dashuroj të shënoj gola, tani do ta bëj për Spartakun. Ishin fjalët e Dakut në videon e prezantimit, ku ai shfaqej me fanellën e skuadrës së re. Sulmuesi ka zgjedhur numrin 19 në klubin e ri, një fanellë që përkon me atë që mban në radhët e kombëtares shqiptare. Arijon Ibrahimovic foli për pozicionet ku ndihet më mirë, rolin si zëvendësues i Luis Diazit te Bayern Munich dhe objektivat e tij për sezonin e ri. Futbollisti 20 vjeçar deklaroi se është i gatshëm të luajë kudo ku të ketë mundësi për Bayernin, edhe si zëvendësues i Luis Diazit. Unë mund të luaj kudo në repartin ofensiv, në të majtë, në të djathtë, si numër 10 ose si sulmues. Te Heidenheim madje kam luajtur edhe disa ndeshje si mbrojtës i djathtë. Diaz është një djalë shumë i mirë dhe me humor, i cili sjell shumë energji. Mezi pres të kaloj kohë me të dhe mund të mësoj shumë prej tij. Sidomos sa i përket stilit të tij të lojës dhe kreativitetit. Kur ishim në Tokio tre vite më parë, luajtëm kundër Liverpoolit dhe Diazit. Pas vërshëllimës së fundit, shkëmbyem fanellat, tregoi futbollisti shqiptar, i cili është në listën e atyre që po monitorohen nga FSHF. Interi po kërkon me ngulm Musa Diaby dhe për këtë, në marrëveshjen me Al Ittihad mund të përfshihet Kristjan Asllani. Zikaltërit duan ta largojnë menjëherë mesfushorin e kombëtares shqiptare. Nuk do të jetë e lehtë, duke qenë se për Asllanin janë investuar rreth 15 milionë euro. Sa i përket Diaby, operacioni mund të shkojë drejt konkretizimit nëse përfshihet një lojtar ose francezi pranon uljen e pagës. Pavard ose Asllani janë alternativat që Interi i ofroi Al Ittihadit. Diaby është 27 vjeç dhe do të kontribuonte në krahun e djathtë të sulmit dhe jo vetëm. Bayer Leverkusen mbetet po ashtu në garë për shërbimet e tij. Kristian Shpendi pritet të vazhdojë aventurën me Cezenën dhe të jetë pika kryesore e sulmit për sezonin e ri. Pavarësisht interesimit të vazhdueshëm që ka shoqëruar emrin e tij gjatë periudhave të fundit, klubi italian nuk ka marrë deri tani asnjë ofertë konkrete që do ta bindte për një transferim të sulmuesit shqiptar. Sipas mediave italiane, nëse nuk vjen një propozim i jashtëzakonshëm, Shpendi do të mbetet pjesë e skuadrës bardhezi dhe do të udhëheqë repartin ofensiv. Drejtuesit e klubit kanë nisur kontaktet me përfaqësuesit e tij, Fali Ramadanin dhe Romualdo Corvinon, për të rishikuar kontratën aktuale dhe për të shpërndarë më mirë kushtet financiare të marrëveshjes, e cila skadon më 30 qershor 2028. Sulmuesi shqiptar shihet si një nga pikat më të forta të projektit të ri të Cezenës, që po ndërton një skuadër të re nën drejtimin e drejtorit sportiv Andrea Mancini dhe trajnerit Alessandro Diamanti. Pas një sezoni me vështirësi, klubi synon të nisë një cikël të ri dhe Shpendi konsiderohet një nga lojtarët mbi të cilët do të mbështetet ky projekt. Në repartin ofensiv, pas Shpendit është afruar De Benedetti, ndërsa në krahun e majtë pritet të luajnë Fiori dhe Kaprini. Pika që mbetet ende për t'u zgjidhur është krahu i djathtë i sulmit, ku Cesena kërkon një lojtar më të konsoliduar për t'i dhënë më shumë cilësi skemës 4-3-3 të Diamantit. Me një buxhet më të kufizuar se sezonin e kaluar, drejtuesit po punojnë me kujdes në merkato, ndërsa disa lojtarë pritet të largohen. Megjithatë, vendimi për Shpendin është i qartë, ai mbetet një nga shtyllat e skuadrës dhe një nga emrat kryesorë të projektit të ri të Cezenas. E ardhmja e Fisnik Asllanit do të jetë në Bundesligë. Sulmuesi i talentuar i Kosovës ka vendosur të ndërrojë skuadër, duke zgjedhur që të vazhdojë karrierën e tij te RB Leipzig. Për sulmuesin që kishte shkëlqyer te Hoffenheim, ka pasur interesim të vazhdueshëm nga klube të ndryshme, si Borussia Dortmund apo edhe Barcelona. Por në fund, ai ka pranuar ofertën e Leipzig, që ishte gati të kënaqte edhe kërkesat financiare të klubit të tij aktual. Leipzig do të shesë Yan Diomande te Real Madrid për 115 milionë euro. ndaj ka pranuar kërkesën prej 25 milionë eurosh që i është bërë për kartonin e Asllanit. Ky i fundit nuk ka qenë në grumbullim me ekipin gjatë ndeshjeve të fazës përgatitore, në pritje të transferimit, dhe pritet që sot të bashkohet me Leipzig në fazën përgatitore në Austri dhe të prezantohet si blerja e re e klubit. Largimi i Diant Ramaj nga Borussia Dortmund është i pashmangshëm. Portieri shqiptar nuk udhëtoi me Dortmundin në Japoni për fazën përgatitore, ndërsa po zhvillon bisedime me klubet e interesuara për shërbimet e tij. Akoma nuk dihet nëse do të ketë huazim apo transferim përfundimtar. Kopenhagen është një nga emrat që qarkullon, duke qenë se Ramaj bënte mirë më parë në Danimarkë. 24 vjeçari i kushtonte 5 milionë euro Dortmundit në shkurtin e vitit 2025. Kujtojmë se edhe me FSHF-në ka qenë në kontakt për të veshur fanellën e kombëtares. Refuzimi nga ana e tij erdhi për shkak se pret ftesën e Gjermanisë. Deri tani nuk është konsideruar alternativë.